A Ida dhe Armendje kanë realizu tekstet dhe muzika. Ja, veç tekstin. A vetëm tekstin. Muzikën Florenti. Tekstet bukura shkruan Aida për herë, me shumë përmbajtje, me shumë kuptim. Bukur që ju kemi këtu. Do t'ju kemi akoma, do të bisedojmë akoma. Gjuli! Momentet bukura këngë, Gjuli, të falenderojmë nga zemra. Ecim tutje ne, do të bisedojmë, do të bashkëbisedojmë me një arsimtar të ndëruar që ka ardhë nga Gjermania së bashku me nxënësit e ti këtu në spektaklin Odeon. E, trimo kryë, eh? Zoti Gjemshir, mirëmbrëma dhe mirë se ke ardhë në spektaklin Odeon. Mirëmbrëma dhe mirë se ju gjeta, faleminderit për ftesën. Në cilin vend të Gjermanisë frekuentoni, gjithsesi punoni ju me nxënësit tuaj? Vjen nga qyteti Osnabrykut i Republikës Niedersachsenit dhe punoj me nxënësit të shkollës shqipe me mësim plotësues Zahir Pajaziti, që këtë emër e mbajmë me trimëri, me krenari, për shkak edhe më tepër se edhe heroj i Kosovës Zahir Pajaziti ishte nxënësi imi për një gjysmë vjetori. Ka qenë nxënësi juaj? Sa arrini të përmbushni detyrat që ja keni vënë vetes me nxënësit tuaj nën këtë emër? Thënia, thënia, gjuha ruhet aty ku lexohet e shkruhet. Kjo është e vërtetë se për nxënësit mergimtar, aty ku ka shkollë ruhet, kultivohet edhe mësohet. Arrihen sukseset, ndërsa mjerisht në shumë qytete, në shumë vende tjera të Gjermanisë dhe vendeve tjera, nuk zhvillohet të mësimi. Sigurisht në të ardhmen, pa tjetër Republika Kosovës, qeveria jonë do të bëj diçka në këtë drejtim, se komunitetet do të organizohen e reorganizohen në nivel shtetëror, se deri tani nuk e kemi pas këtë gjë, vetëm shoqata me baza vullnetare, apo forma tjera organizimit asociacioneve, që gjithmonë si bazë të veprimit e kanë pas vullnetin e lirë. Shkolla Shqipe tani me ka një tradit 38 vjeqare në Gjermani, ndërsa shkolla Zahir Pajaziti në Osnabrück funksionon dhe punon që 30 vite. Në nëntor të këti viti do të festojmë 30 vjetorin e punës së shkollës Shqipe. Në Osnabrück. Në Osnabrück të Gjermanis, me mësuesin e parë dhe të tani shëm unë. Deri me tani. Zoti profesor, faleminderit shumë për punën që e bën, për punën që e bëni. Neve ju përshëndesim, ju falenderojmë nga zemra që ishit sonte me ne. Faleminderit. Juve ju përgëzoj për emisionet që i bani, shumë të bukura, shumë të qelluara, me shumë andje ju presim kur fillon emisioni juaj edhe jeni shumë shumë të shikuar nga mergata shqiptare. Edhe ne me shumë dëshirë bëjmë emisione për ju, se kemi kush na shiqon. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi që ju kishim mesin ton. E ne ecim tutje me spektaklin. Veton Osmani, fotograf i ri, emri i njohur tani më, edhe i adhuruar edhe i dëshiruar goxha në segmentet caktuara. Shefki tani të gjithë duan të fotografohen. Gjithë jetën njerëzit kanë dashur të fotografohen, por kanë qenë si me ketë, pa kanë qenë. Si duket akoma kjo është botë artistike, duhet të kesh talent. Kur u dashuruat me fotografinë, Veton? Kom një spahiri njëherë, din pak. Ka pak të bu fotografi kështu me shëqni, atër priti fati u takua me Fadidin, Berishën, edhe e pas e kam talent, edhe prej atëherë kom punu gjithmonë me të, ta shë 5 vite po bohen. Për të që ju një lindur e rritur në Prishtinë, po, lindur e rritur në Prishtinë. Keni ushtruar këtë më herët, apo kështu ka qenë, rastësia? Jo, se kom fillu i ri, e kom di që për diçka jam fushën e artit, po derisa e zbulova. Diçka e ke dje brenda, po, që ke diçka për të planë, ha? Edhe disa e zbulova që fotografia për më planë ma shumë. Kur unë johë me Fadil Berishën? Si shtash, unë ka pri fatin fillim e kom johëtë. Do në fillim karierës kom fillu, a e kom taku edhe a e ka po që kom prire për këtë punë, unë ka marë si asistent pri fillimit edhe tash, nejse tash ka funi, jam angazhu edhe në pak si shumë, nuk po kom ko, mirë po gjatë 5 viteve, gjatë gjithë kohës me ta. Kohëve të fundit ju keni pasur edhe rezultate të lakmueshme, jo vetëm në Kosovë, por edhe jashtë. A mund të na thuash për çfarë bëhet fjalë? Po, kur kom filluar një herë kom pas ëndër, mi fotografu këta këngëtarë këtu.
Edhe ka dal me pun, me vullnet, i kom arrit gjitha këto, edhe kom fillu me disa kompani të huja, në Zvicër. Mirë po tash së fundi është një kompani shumë ndërkombëtare e fustanave, Tariq Ediz. Është një kompani shumë e madhe, shumë e sukseshme, edhe jam fotograf zyrtari tyne. I tyre? Po, e bojmë kampanja ndryshme me ta. Kush ka qenë intermediatori i kësaj që ju të bashkëpunoni me këtë? Apo? Po puna, gjithmonë puna e mirë ti qel rrugë. Ti qel dyrë, po, ti qel. Na si fotograf punoj me shumë njerëz ndryshëm, kam punuar me modele ndryshme edhe të hujat, atëherë kam pa punën tëm, ma konkretisht Afrodita Dreshaj, e kam pa punën, atëherë më kanë kontaktu, edhe kështu ka fillu. A do më thanë, ju keni fotografu Afrodita Dreshajn, po, ajo po, e ka dërgu... Po, po. Ja kam po fotografit. I kanë po fotografit, kush i ka bërë? I ka bërë Vetoni, dhe Vetoni neftojnë pas taj. Kështë kanë ke lidhe. Ju keni pas fatin edhe të fotografoni edhe Eliza Dushkun edhe... Emine Qulmulla e shumë modele dhe personalitete. Bashkëpunimi me njerëz të mëdhej si Fadili sigurisht të ha perspektiva. Sidomos. Edhe ai është bashkëpunëtor shumë i mirë, një mësues i mirë. Kur je pranë Fadilit gjithmonë ki fatin edhe më taku me njerëz shumë të rëndësishëm, shumë njerëz të mëdhej. Edhe më ka pri që mi fotografu edhe në gjatë punës që ka punu dhe Fadili ka njerë. Mirë veton akoma do t'jemi bashkë, bashkëm nga Gica. Një jetë të tërë në kangë. Dardanat. Shumë. Kang individuale, kang me shoqëri kulturore artistike, kang me grupe të ndryshme artistike, në udhëtime të ndryshme në përbot, me radio televizionin në Prishtinës. Një jetë të tërë në kang. Një kronologji, edhe ti e bënë kështu shumë shurt, shpejt e shpejt, do me thonë prej vitit 75 minatori, jo mjeri pari minatori, sot që e kështu në këtë grupë, minatori ma vonë është nëse zhenovë, nëse se kini ditë, edhe më ndej Dardanën 78-ën edhe kështu më radhë sot. Jeni themelues i grupit Minatori? Unë jam ai shefi i parë i atij jashtë. Shefi i parë i grupit, ëh? Po, edhe këngën e parë të atij grupi unë e kam shkruar. Edhe sot e këndon për shembull është një këngë më fal këndon fisnikët me shumë mendje dëgjojmë edhe natë më para 35 vjetë, 40 vjetë gati e komponume. 1974 vjetë i kom krejtë, kështu që... Mirë, pretendoje fillimisht si rocker apo si këngëtari muzikës populore? Unë e vazhdoj me qenë rocker shumë i përbetum, edhe pse muzika, unë e du muzikën për të si. Ma vonë kom fillu me këngën populore të cilën më ka për cjell, këngë alet si do mos, qytetare. Jëmë rritë me një rrëth, plesht e Gjilanit, i kom unë e vikë prej Gjilanit, ta shë 50 vite e të në Prishtinë, edhe kam me të e në shpjetë dhe du kangën e letë qytetare, jashtë masë edhe... Edhe e kultivat pa fundë. Edhe me ndoj që e këndoj, s'po dinë. Ju e këndoni shumë bukur, nuk është këtë vetë mendimi im, është mendimi të gjithëve atyre që ju kanë dëgjuar këtu e 30 vite, 30 vite karriera, apo më shumë? Ma tepër. Ma tepër se 30 vite. Me pas krijuat grupin Dardanët? Viti 78, Dardanët. Me shuki. Viti 1978 është krijuar grupi Dardanët. Na jena grupi, unë mendoj, atër është qujtë grupi i parë privat, anë atë kohë, Dardanët, ku në vitin 80 më ndejë unë me kangën e Heretin Pashës, fillimisht me kangën e Qebanit, në të më ledin, u lansumë, fakt, kriova një emën, po. Ma evidente. Më ndejë Heretin Pashë, e cila me vitet të anë është dëgju, e cita mos dy vitet e para, po flasë nuk e di edhe stacionin lokale, për zdo ditë kom qenë, do me thonë, në eventet ndryshme. Kështu që një jetë e tërë me muzikën edhe me gitarën time. Ma shumë keni kënduar apo edhe krijuar këngë bashkim? Unë ma tepër kom këndu se sa që kom krijuar këngë, por kam krijuar edhe këngë edhe për këngëtarë si Bashkim Paçuku, nëse se keni ditë një këngë është e imja, cilën e ka kënduar edhe... Cila është ajo? Është një këngë fshatare në keni ndëgjua, është një këngë, do më thonë muzika është e imja, ndërsa kënga më falë, kënga e ditlindjes Minatorit, me fandrimi Minatorit, ku di disa këngë, edhe të rokut, edhe kështu me radhë, nuk e di edhe plot aranjmane, të këngëve ndryshme, nuk e di edhe vetë sa. E grupi Dardanët. Më pas, ju keni qenë realitet edhe pjesë e shoqërisë kulturore artistike Minatori. Minatori, po pikrisht atër grupi kërë kemë formu, kemë qenë, po dashtë, në spashtë në këtë arenë, në këtë shkollë të muzikës, në këtë Odeon,
ku vërtet unë është nga zemra të përgjoj. Pikisht këtë vend. Këtë vend, unë këtu kam muziku, vetë kem qenë një kuartet, për përshëndesit kuartetin shumë bukur të sonte që vajshëf, kem qenë një kuartet me gitara, ku ka qenë Nazmi Belica në grupin tim, më vonë, edhe prej asaj kohën nuk e di kur kam marrë tu dhe i sonte. Edhe sonte shumë mirë ke bo që vini thirë ma herët, njerë jëmë qëtë shumë mirë e tash jëmë shumë rahatë. Se ndiva një nostalgji vërtet të jashtë akonshme. Jeni rikëthyër në vendin ku keni, bërë shumë karierë, shumë këngë, shumë në vitet e bukur atë rinis. Ju akoma jeni i ri, si gjithëherë. Plak i ri. Plak i ri? Ska plestri. Kështu po më qëjnë. Bashkim, në akordet e Kosovës, në festivalet që në bajtë në Kosovë, keni kënduar ndonjëherë? Po, unë e kom pas dy duete, ka qenë vitin 95, kur kanë qenë ato akordet të cilat të fundit, dhe me thanë që kam marrë pjesë me kankë timën, e ka kënduar Vezire Jupi, ka qenë një kankëtare, një kankë timën, e ka kënduar vitin 81, 82 në falë, edhe më ndej 95 ka qenë u mundu me u majtë akordet. Që të rikëthehen akordet në për Kosovë. E diti se në zhanrin e fëmijëve, unë bartë çmimin e dytë tek fëmijët me një këngë në këto akordet vitit 95? Kur ke qenë musafir të une, nuk makedon këtë përgjegje, po vjen mirë si sonte pëndëgjegje. Mari kujtove. Shumë mirë. Mari kujtove. Gazmend Palas ka dhe një grupi tërë artistësh janë munduar të rikëthejnë akordet. Dhe do të duhej, do të ishte mirë që të rikëthehe a i festivali madhë në trevat shqiptare këtu në Kosovë. Me Merit Abdullin kom pas dy duete dhe në mramin Zbavice dhe Populore. Me një kangë të Sababi Tyqit, kangë Populore, një kangë shqiptare shumë e bukur. Edhe faktë nga kem zonë të dy, do më thonë kem zonë vene. Vene parë me muzikë populore edhe vendin e dyte kem zonë me muzikë Zbavice, me kangën Zbavice. Kështu që nuk më rritje me përfëndu për shkak situatës, kam met atë kangë pa unë që zu, kam met atë sende në hava dhe kështu që kjo është ajo, do më thonë. E të dhe më shme. Ju shquheni për kangë shumë në skenat të ndryshme, edhe në festivale, edhe në lokale, edhe në mbrëmje, edhe në dasma, po më pak i evidentuar, thamë i regjistruar. Sa albume keni regjistruar, si Dardanët apo? Si Dardanët kem regjistruar vetëm një album. Unë e kom punu në radio, dikur, në Radio Prishtinë, sot Radio Kosova. 24 ore kemi pas studion hapun, kjo ka qenë matematika e Dardanëve. Në 2 milion shqiptarë, 1 milion e gjysë nuk dëgjojnë muzikë, 500 mijë në disa zhandre, kështu që kemi vendosë vetëm i këndu popullit. Pra ndaj s'kemi registrime. I keni këndu popullit, kanë betë të këndu. E vazhdo në jo prapë me këndu. Tek popullit. Pikrës. Qobani me krab në dorë. Këngë që e kam dëgjuar këtu e shumë vite për parën nga ju. Me Nazife Bunjakun, këtë duhet e kemë vëfë, aje ka bëtë tirën. Pikrësht, do me thonë, këtu në Ishborë Ramizi ka qenë për parë, kështu qujtë, Palati Rinis, dhe në këtë salë dhe sot ato koridoret i frekventova, aty ka e dhe poshtë në prapa atje, ku ka qenë dhe Bajram Curi, ku kini qenë edhe ju, do me thonë, ke që një shtëpi kem qenë, edhe vërtet ka pas. Palati Kulturës? Palati Kulturës. Unë e quaj Panteoni i Shqiptarve, Palatin e Rinisë, dhe do duhej të akzoj këte epitet, do duhej mbajtë edhe më mirë, se vërtet është Panteoni edhe i kulturës, edhe i artit, edhe i sportit shqiptarë. Në nga zemra, vërtet po turoj për Odeonin edhe ty, më falni që po i thëmë ty se ne jemë shumë miq vjetër, ju, edhe zonin e partë të Odeonit, mirie në cila vërtet po më pëlqenë, nështë ta din gjithë që ka do me thonë Odeon, e din shumë miqë sa besoj, kjo është një shkollë e muzikës, kjo është një shkollë, një arenë e artit, e sportit e gjithë, bravo. Faleminderit, do t'jemi akoma bashkë. Shefki, e thashe dhe më heret në bashkë bisedim me Sofien, tani të gjithë sy e vesh po presim që të konsolidohet kombëtarja e Republikës Kosovës me shumë lojtarë, me shumë futbolistë. Këtyre ditëve kishim edhe fatin e rallë që t'ju kemi në Prishtinë, në ndeshje miqësore, po që pas 30 vitësh e mbushet stadiumin. A mundën ju personalisht, sa keni arritur ju, ta shfrytëzoni potencialin tuaj, reputacionin, emrin tuaj në ndërkombëtarizimin e kësaj çështje që akoma po mbetet plagë, nuk po arrim dot të futemi në FIFA? Po, për mendim tamin është një ëndër
çdo lejtari të Kosovarë, çdo fëmijë për shkak se po po na pranoi FIFA atëherë do t'i hapen dyert shumë fëmijë të rive, të talentuar, që kanë shumë talent madh, po nuk kanë vend se ku me realizua talente edhe është një hap shumë i mirë për momentin. Jemi na se thash më herët kur kam shkuar në fillimën e në vitin 2000 në Angli, më kanë pyetur se për kajt jam, kur i kam treguar që jam Kosovës, nuk kanë ditë se ku është Kosova. E sot si e pam edhe para do ditën në stadionin e Prishtinës, kemi yjes në për liga më të forta në Evropë, edhe janë të shkelqyën çdo ekip të vetin, çdo klub të vetin, edhe ky është hapi i parë për mendim tamin, që të realizohet një dëshirë edhe një ëndër e gjitha fëmijëve në Kosovë. Edhe të gjithë lojtarëve që frekuentoni në për botë, a mbani kontakte me këngëtarët e njohur si Gjerdan Shaqiri, Lorik Cana e të tjertë, për të biseduar për këtë gjë, ndoj herë në telefon apo? Me të thonë të vërtetën, kontakte shumë pak kena për mendimin të emë sa duhet me pasë, se nuk jene edhe bashkë, edhe shumë që mos të kemë kontakte, po që kjo takim që u kom, që kjo ndeshje që u kom, ma merë mendje që na ka afru paka shumë, shumë. Edhe, si thash, është një knasësi për shembull se cili e ka detyrën e vetë në klubet veta, se cili shumë i të në ligat ndryshme në Spanë, po mendoj në Itali, ma shumë, në Gjermoni, në Angli, janë ato kohëtën ma ndryshme ndeshje dhe sen, edhe nuk kena for shumë kontakte, po shpresoj që në vazhdim të kena ma shumë kontakte. Gjuli, cilat janë planet tua për në të armen? Në botën e muzikës, po dhe në botën e stylingut, e të bukurisë, ju tani më këni hap një salon bukurie këtu në Prishtina, po? Jo, në Vushtri, në qytetin më të vjetër, në qytetin e zemrës. Në ndase, normal. Ajtu ka ba, e ke pas gjithmonë dhe të kam betëse. Shef kjo nga Vushtria, vet nga Vushtria, dashuria në Vushtri, saloni. A? Paris i vogël i kam fa Vushtri, sa? E vërtet. Shumë e bukur kja. Po me thënë drejten të bazu që unë edhe jetë e jashtë, dhe të sezonën e verës e kaloj këto mirë, po për mu e shumë ma efektive, në kuptimin që unë e këmë bëda qanë dopsimit, dhe të është si qendra estetike, dhe të salon estetik Gjuli, mu ka dashtë Vushtria, dhe të se edhe imajë, dhe të ju ka lypë dishka, Prishtina është ma ndryshe, është merë ma e madhe krejtë mirë, po do të me konë regullisht ato, me përkushtu shumë kohën, gjithmonë i përkushtu edhe në Vushtri, mirë po do të me konë qështojnë tam vitin këto. Ti ke gjetë njerëzit e tu aty që do të kujdesin për salonin? Po, në kom stafin shumë njerë që i përshëndes shumë edhe faktikisht jënë këjtë ma ofer, a kutan. Mirë po kur si dijet jetës në ashtani ditë të armen edhe në Prishtinë, nuk i dijet kur. Po të ashtë me të thonë, atë ka botë bukur saloni, ti ke qenë me bukur më heret dhe fajtor për këtë e në printet tu më heret, edhe zoti që ta ka dhënë bukurin, po sigurisht edhe saloni e banat punën e vetë, pa tjetër, a? Po, se gjithmonë. Nëjse, na faktikisht na edhe kemi pas bashkëpunim me Kacin, dhe do të ajo që e falimderoj shumë, na ka ndihmu, sikur në staff salonin,